Rruga Shefqet Zukaj në fshatin Beleg ishte në këtë gjendje. Komuna e Deçanit për vitin 2016 kishte në prioritet dhe punimet kishin filluar muaj me parë. E sot ja pranë Shiritin, ku I pranishëm ishte I pari komunës Rasim Selmane me bashkëpunëtor dhe banor të këtij fshati, të cilët ishin të lumtur. Janina Zuka, e cila çdo ditë kalon në këtë rrugë për të vjuar mësimet në shkollën e fshatit Ardmëria në Beleg, ishte e lumtur. Po, nuk frytna, atëherë kon kjo rrugë shumë me zale, me laqë, ka pas shumë ujë, ka pas shumë gropat të këqija. Edhe banorët e këtij fshati nuk fshehin gëzimin e tyre për asfaltimin e rrugës, duke shtuar se mbi 60 vite kanë kaluar dhe në këtë lagje, deri në vitin 2013, askush nuk ka investuar. Vitin 2013 edhe 2014, komuna ka intervenu me 26 kamion zor apo 520 metër kub. Kurse, në atë moment kryetari premtoi që rrugën do të asfaltojmë. A për gjitha këtu, na jemi mirënjohës komunës, se me fond vetën ka bo anë veçanti kryetarit Rasim Selmanaj, I cili e premtoi edhe premtimin e realizoi. Faleminderit për kryetarit që na heki pilloshi dhe na ka fshua zonë për para, pra mu vetë unë në komunën e Deçanit kur për kryetarit se heki. Masim ka hek pilloshi. A votat tashë mas, kom ja unë më goje me fjallin më krejt, edhe të Prishtinë shku, du më shku me to. Edhe faleminderit shumë për ti. Nga ky investimi komunës së Deçanit me asfaltimin e kësaj rrugë në gjatësi mbi 1 kilometër, e zgjidh problemin 24 familjeve të lagjes Shefqet Zukaj në fshatin Beleg. Ata tashmë do të kenë më të lehtë qasje në rrugën kryesore.